Sigurisht është shuar si një nga qeveritë që është përballur me protesta dhe me një opozitarizëm ndoshta më të theksuarit të pas luftës dhe para disa ditësh ishte edhe dita e fundit kur një kryeministër tjetër me vota të mjaftueshme, pra vetëm një shëmicë të thjeshtë, u votua për drejtimin e qeverisë dhe sot bë dita e parë kur ish kryeministri dhe kryetari i LDK-s ka lënë detyrën pas mbi 2 vjet e gjysmë, po për çka do të mbahet mend qeverisja Mustafa, cilat janë rezultatet dhe cilat kanë qenë sfidat më të mëdha të kësaj qeverisje, çka me të ardhmen e LDK-s dhe për zgjedhjet lokale. Sonte në intervistën e parë, pra në ditën e parë kur tashmë nuk është në zyrën e kryeministrit, është zoti Isa Mustafa. Mirë se Rubikon. Mirë se gjej. Sot një ditë ndryshe nga ajo dinamike shtuar, pra dita e parë kur ju nuk patët dilni në punë si kryeministër, si e kaluat? Po ishte një ditë mjaft e mirë, e qetë e relaksuar. Dola më vonë në zyrat e LDK-s, takova zyrtarët e LDK-s, veprimtarët e LDK-s në mënyrë që bisedoj me ta se ku është arritur në disa komuna veçmas, në atë të Prishtinës dhe të Prizrenit me përgatitjet për zgjedhjet lokale, u morën vesh për disa orientime themelore dhe punë që me prioritet. Dhe ishte një ditë e zakonshme, po megjithatë ditë e punës, sepse pra po futemi në një periudhë të zgjedhjeve të fushatës, e cila domosdo kërkon angazhim dhe kërkon një përqendrim më të madh. U votua zoti Haradinaj me një koalicion të gjerë, pasi që shkoi nga ju, pra nga koalicioni që kishit me AKR-n, zoti Bezet Pacolli, me 2 nga 3 deputetët e tjerë nga Selia, nga partia e tij. Si e vlerësuat këtë hap? Po tani ne kemi pas bërë koalicionin me zotit Pacolli për të fituar. Dhe ne objektivisht kontratën për koalicion e kemi pas kontratën për qeverisë bashkarisht. Nuk kemi pas ndonjë kontratë për të mos qeverisë mirë, po ashtu si që është shpreh Pacolli gjatë fushatës, zotimet cilat ai ka dhënë para qytetarëve, përbetimet e tij se në asnjë moment nuk do të qeverisë me ata që kanë shkatruar, që kanë plaçkitë shtetën e tjera, do të thotë janë çështje pastaj të cilat binë në ndërgjegjën e tij dhe të partisë tij për themi kalimin prap nga vota që ka marrë nga ky koalicion i LDK, sepse unë konsideroj se nuk kanë marrë vota vetëm të antarësisë AKR-s, por edhe të LDK-s, për arsye se kemi pas një program të përbashkët, kemi pas një ide të përbashkët, një synim të përbashkët, por është çështje e njerëzve të cilët merren me biznes, cilat këto punë i shoqërojnë më tepër si punë biznesi dhe më pak si punë të politikës, prandaj e konsideroj se është një marrëveshje më shumë e biznesit se sa. Si biznesmen ka funksionuar zoti Pacolli tani? Po unë mendoj se ajo logjike ka qenë atje, sepse logjika një politikane nuk e kishte quar pas gjithë atyre zotimeve të cilat i ka dhënë gjatë fushatës. Dhe ju, madje edhe zyrtar nga subjekti juaj politik, edhe në ditën kur zoti Pacolli njoftoi ndarjen nga ju dhe lidhjen e koalicionit me PAN-in, tha se nuk ka qarje në koalicionin tuaj. Ishte befasi për ju? Po nuk ishte, sepse unë aty të pata një takim me zotin Pacolli. Në vërtet unë kam biseduar gjatë me zotin Pacolli, por ai gjithmonë ka dëshmuar se nuk do të shkojë. Andaj se ka probleme një prej deputetëve të tij, ka mosmarrveshje, por se edhe ato do t'i sanoj, por ditën e fundit unë bisedova, më tha që ka vendosur pari të del nga grupi jo, në vërtet nga koalicioni, një që tjetë vetë dhe se do të shqyqoj mundësitë ndoshta edhe të kalimit edhe të bashkimit me koalicionin PAN. Unë i thash se po t'ishte mirë, do të shkoj edhe unë me LDK-n, do të shkojnë bashkë mirë, po kam vlerësuar se është e dëmshme për vendin, sepse ne kemi qeverisë me PDK-n, ata kanë prish atë koalicion, kanë prish për arsye se nuk janë pajtuar rreth mënyrës qeverisës, rreth rezultateve që ne kemi arritur, rreth masave që ne kemi marrë për me ul korrupsion dhe për me bërë ndryshime për shkapje të shtetit, cilat kanë qenë edhe kërkesat tij në
si pjesë e këtij koalicioni, mirë po shkoj unë konsideroj se dhe gjithë njerëzit tonë nuk i kanë pas informatat, që me njerë po kalon ande edhe të Zotit Hoti, cili ishte pastaj në një takim me vetëvendosin dhe kur doli shprehu një farë besimi ti që ky prap do të bashkohet mirë, po atëherë Zoti Pacolli kishte rënë strofu dhe në e tijani. Dhe ju nuk kishit pasur ndonjë takim më herët, ju ftoi ju, Zoti Pacolli, t'ju kumtoi këtë vendim tim, apo ju oftuat të konsultoheni? Jo, nuk kam pas në takim, Zoti Pacolli kërkoi të dielën, sepse ishte dita diel kur ai kishte quar fjalë që kishte kërkuar takim. Unë thashë se kam as një zërë që dielën tash takomi, sepse s'kemi kur gjë kështu të shpejt, takomi të hanën kur dalim në punë, nuk e disha se çfarë është ajo, sepse kisha takuar Zotin Pacolli para një jave, bashkë me zonjën Kusari Lila, edhe me Zotin Deda, patëm bisedua me ta. Ata atëherë kërkuan që ne të kontaktojmë me vetëvendosin dhe të shohim se çfarë mund të bëjmë. Unë thash se do të ishte mirë që kontaktet të tilla t'i mbajnë Lutfi Aziri, Zoti Pacolli vetë, zonja Kusari, në mënyrë që pastaj të shifet se çfarë mund të harmonizojmë sa i përket programit dhe u pajtuan. Dhe ishte pajtimi tyre, do të thotë nuk është... Jo, vetëm një javë më herët. Një javë më herët, do të thotë nuk qëndron fakti se do të thotë ne kemi kurzuar me pozitat kryeministit, në vërtet për pozitat kryeministit ka folë Zoti Pacolli, sepse ai më është drejtuar të ka thonë që unë duhet të kërkoj nga Zoti Kurti që asasja s'mund të jetë kryeministër, po duhet të jetë kryeminist nga LDK, dhe unë kam thonë që nëse ne bëjmë atë, dhe nëse unë ulem dhe kërkojnë nga Zoti Kurti që ai mos të jetë kryeminist, por të jemi ne, atëherë me atë ne përfundojmë çdo gjë, sepse nuk mund t'ja fillojmë nga jo, për arsye se do të na shihet për të madhe se ne po luftojmë për pozita dhe jo për ta qeverisë vendin, jo për të bërë ndryshime. Pra ju po thoni se nuk i keni thënë Zotit Pacolli, ai vetë ka insistuar që kryeministri duhet të jetë nga LDK dhe jo nga lëvizja vetëvendosi. Në asnjë rast nuk e kam thënë se edhe nuk e kam kushtuar këtë dhe në asnjë rast ne nuk e kemi vënë këtë si kusht. Ne kemi thënë, unë edhe në këtë studio kam thënë me Luve se ne do të bëjmë koalicion nëse ne drejtojmë qeverinë mirë, po këto llafi nuk i kemi pas në asnjë rast me vetëvendosin, sepse nuk kemi mërri deri aty, por kemi dashur që të shohim se a mund të harmonizojmë sa i përket programit, kryesisht programit ekonomik, a mund gjejmë gjuhë përbashkë sa i përket problemeve se sfidave të mëdha me të cilat do të ballafaqohemi, siç është çështja e liberalizimit vizave, çështja e demarkacionit, çështja e dialogut me Serbinë, çështja e asociacionit që na ka mbetë, si detyrë ta bëjmë, pastaj si do të transformojmë FSK në Forcë Armatosur të Kosovës, si do ta udhëheqim ose do të ecim në rrugën e integrimeve evropiane dhe integrimeve euroatlantike, që janë çështje themi shumë të mëdha për të cilat do të bisedojmë dhe më vonë, natyrisht se do të bisedonim edhe për këtë, po ne në asnjë rast nuk kemi menduar që kjo është çështja e parë që ne duhet ta hapim, por nëse do të kishim gjetë zgjidhjet e tjera, sigurisht se do të mateshim pastaj se çfarë është me rëndësi themelore për një qeverisje. Megjithatë nuk ka pasur shumë takime të shpeshta, lëvizja vetëvendosje ka qenë më proaktive në këto thirrje që bashkëpunoj LDK-ja, ju ka bërë ftesa, ju jeni takuar me Zotin Kurti ose Zotin Imeri, ka pasur disa raportime për takime. Unë jam takuar herën e parë, do të takimin e parë kam bërë unë me Lutfi Azirin, me Zotin Kurti dhe me Zotin Imeri, kem pas një takim formal, kem biseduar, jemi marrë vesh që të vazhdojmë atut, në nivel të them kushtimisht teknik, do të nivel të njerëzve që harmonizojnë programet, atëherë ishte edhe periudha me njëherë të themin prag certifikimet të rezultateve. Unë mendoj edhe sot mendoj se do të ka qenë kohë që ne tulemi tash edhe të bëjmë marrëveshje për arsye se ecuria e proceseve do të nuk ishte tek ne, ecuria e proceseve ishte që koalicioni PAN të bëj hapin e parë, të zgjedhë ose të dështoj tek zgjedhja e kryetarit të kuvendit, pastaj të procedoj me kandidatin për kryeministër, sepse vendimi i gjykatës kushtetuese atyre ja pa drejt, do të na s'mund ta kapërcejmë atë, dhe në moment kur ata s'munden, do të ne dëshironim që t'i harmonizojmë gjitha çështjet dhe pastaj ne të lajmërohemi bashkërisht dhe të themi se jemi apo si jemi gati që ne ta. Por sipas interpretimit të Zotit Pacolli, sikur ju të bashkëpunonit më herët, do të pamundësonte edhe shkuarjen e tij me PAN-in mes
ai do të llogariste që dështon se si pani dhe pastaj ju do ta bëni qeverinë dhe ai thoshte se ju s'keni shprehur gatishmëri ta bëni këtë dhe për atë arsye ai është bërë zhbllokuesi. Jo, s'është vërtet, s'është bllokues, është bërë në këtë rast është bërë realizuesi synimeve ndoshta edhe të cilat edhe paraprakisht i ka pas, sepse vetë Zoti Pacolli zbashku me zonin Kusari dhe Ilirjedën kanë qenë ata që është dashur ta bëjnë takimin me lëvizjen vetëvendosje, mirë po pas momentit që ne jemi marrë vesh, ai ka shkuar për Zvicër dhe mos është lajmëruar fare, sepse ne jemi marrë vesh qartë. Nuk ka mbajtur asnjë takim pra, edhe pse ju e deleguat në një farë forme. Vërtet e deleguam bazë të kërkesës tyre, sepse ata thanë që ne nuk duhet të ulemi dhe diskutojmë për programin, por ne propozojmë që s'pari diskutojmë për çështjet e mëdha, do shotar mund pajtohem, uluni ju diskutoni për çështjet e mëdha, diskutoni për demarkacionin, për liberalizimin e vizave, për dialogun me Serbinë, për çështjet e tjera, edhe pastaj grupi tjetër ulet edhe diskuton lidhur me çështjet e programit ekonomik dhe programeve të fushave të ndryshme, do të thotë çështje ka mbetë çështje tyre, që nga Zoti Pacolli në vërtet zona e Kusarit ka thirrë, është lajmëruar, ka pyetur se ku është Pacolli, ku është Zoti Aziri, sepse e kemi lënë që të hanën ta bëjmë takimin, mirë po Pacolli s'ka qenë fare këtu, prandaj kjo ju ka lënë të kuptoni se ai nuk është interesuar që të arrihet kjo marrëveshje LDK vetvendosje? Po nuk unë atëherë isha i sigurt se çfarë po don, sepse kur kërkon që të bëhet takimi dhe nuk shkon takim, është një përgjigje mirë, po unë mendoja se ka shkuar për një periudhë të shkurtër, sepse ai zakonisht është gjithmonë lëvizje, shkon edhe kthehet, edhe që do të kthehet dhe do të vazhdon me atë, mirë, po ton javën s'është kthy dhe kur është kthy me përgjigje se po ka përcen po i bashkangjitet koalicionit PAN, unë nuk e konsideroj asnjë humbje të koalicionit PDK dhe alternativa tani kjo që ka shkuar, sepse ne s'kemi qenë kunor me Zotin Pacolli dhe mirë që shkuar. Ju po thoni që ka shfrytzuar edhe votat e LDK-s? Po gjithsesi, sepse vota ka qenë vote përbashkët, për dallim prej koalicionit PAN, ne gjatë tërë fushatës në atë moment nuk kemi thonë se duhet votoni, themi të degë të LDK-s, duhet votoni vetëm LDK-n, por ne jemi angazhuar për vota për gjithë njerëzit që kanë qenë listën tonë, do të kemi trajtuar si njerëz të familjes, që duhet marrin votën nga antarësia jonë dhe nga antarësia që mund të jetë edhe AKR-s edhe alternativës, prandaj në këtë aspekt kemi qenë shumë të hapur, edhe kemi zhvilluar një proces tepër demokratik në zgjedhje. Vetëm Zoti Pacolli ka thënë edhe më herët edhe në këtë studio se atij ka mbetur pak hatri se si mbetën për 20, 30, 40 vota disa nga gratë kandidate për deputete jashtë dhe ka lënë të dyshohet se aty ka pasur pak përzierje gishtash në të mirë të LDK-s. Po ashtu e tha edhe një çështje tjetër që nuk është pyetur as për vendimet për caktimin e shefit grupit parlamentar, as për caktimin nga koalicioni LEA, pra për kryesinë e kuvendit, madje edhe për 27.000 euro sa ka qenë një denim nga KQZ-ja, ai nuk është njoftuar fare dhe është dashur të paguaj. Pra i përmendi këto si disa prej atyre çështjeve që e kanë bërë atë të mendoj se apo trajtohet densisht brenda LDK-s. Vërtet më vjen keq tash të merremi me çështjet të hollave, me çështjet të pagesave, sepse pagesën nuk ka bërë ai, por kemi bërë ne. Nuk e ka bërë AKR-ja. Jo, se ka bërë AKR-ja. Pagesën kemi bërë ne prej llogarisë tonë. Sa i flet se nuk i kanë treguar atij. Po ne kemi marrë një informat prej KQZ-s për dënime diku prej 78.000 euro. Gjitha dënimet kanë ardhur në emër të koalicionit LDK AKR Alternativa. Mirë po, barë që koalicionit ne jemi të LDK-s. Edhe llogarinë atij koalicioni paguajmë ne dhe kemi paguar ne të LDK-s. Ne vetëm e kemi njoftuar Pacollin se në listën e atyre që janë dënuar janë edhe deputetët e AKR-s, të cilët themi kanë thyer ose janë konsideruar se kanë bërë shkelje në një vlerë prej 27.000 euro. Dhe ata na kanë informuar se nuk e bëjnë atë pagesë dhe ne kemi bërë pagesë. Do të thotë pagesën e kemi bërë ne, prandaj s'ka pas aty asnjë kontest. Sa e përmend Zoti Pacolli? Asnjë kontest sa i përket asaj, Pacolli thoshte se po ta njoftonim ne me kohë Pacolli, ai do të merresh vesh me anëtarët e themi subjekteve tjera që me i tërheq ata flet paraqitjet, edhe mos anu gjendja pa u marrë mirë, po ajo punë s'është bërë sepse ne si kemi bërë as me tjerë, për arsye se
ata që i kanë thyrë rregullat e zgjedhjeve, janë dënuar dhe ne dënimet i kemi paguar, do të dënimet i kemi paguar ne. Dhe gjithsesi vetëm LTK-ja i ka paguar, AKR-ja s'ka paguar asnjë cent. Ne kemi paguar për gjitha, AKR asnjë cent se ka paguar, ne kemi paguar nga gjithë, nga fondi për demokratizim, do të thotë mjetet cilat i kemi pas ne, sepse ne akoma s'patëm fillu të marrim mjete, themi për kokë të deputetëve të ri, do të thotë janë mjetet cilat ne kemi trashëguar nga kaluara që në llogaritë tonë dhe ne kemi bërë pagesën, se ka po Pacolli, prandaj në atë aspekt Pacolli mund të fletë, por nuk e ka asnjë argument sa i përket çështjes emërimit të shefit grupit parlamentar. Ne me statut LDK-s e kemi që kryesia e LDK-s emëron atë. Në vërtet ne jemi marrë vesh që zotin Hoti ta emërojmë për shef të grupit dhe zotin Korapsejdiu ta emërojmë për zamend të shefit të grupit, sepse ne mendonim që do të jetë AKR-ja mbrana, që të kemi një koordinim më të mirë, ndërka që në kryesinë e LDK-s po ashtu është propozuar që zoti Kujtim Shalat propozohet për nënkryetar të kuvendit. Në çdo rast s'është dashur të konsultohet edhe AKR-ja? Me se AKR-ja mund të ketë statut të vetin. Po gjithsesi është dashur, dhe gjithsesi ne i kemi biseduar, këto gjëra nuk kemi biseduar në mënyrë eksplicite, mirë po kemi biseduar mjaft shumë edhe me zotin Pacolli. Natyrisht se kemi marrë ndonjë miratim të tij, sepse edhe ashtu nëse marrëm ne kemi 23 deputet LDK-s, që janë 4 deputet AKR-s, 2 alternativës, prandaj themi në çdo rast ne kemi pasur drejt që themi jo vetëm shefin e grupit parlamentar, por edhe zavend shefin ta kemi nga LDK, sepse flitet për një themi pjesëmarrje shumë të madhe. Mirë po gjitha këto mund të jenë vetëm shkaset që mund të shfrytëzoj zoti Pacolli, por një hap i tillë nuk ndërmirët, themi për hatre kaq të ulta. Hap i tillë mund të mirët, sepse Pacolli më ka thonë qartë që themi ai është shef që do ta humb partinë nëse mbetet tash në opozitë, sepse është në një situatë mjaft rëndë, do të thotë në situatë këtë takimin se ka të takimin e fundit, se është në një situatë presionit të madh dhe të brendshëm edhe ndërkombëtar, se ka presion edhe të partisë që mos mbetet askund tash, sepse do të thotë kjo do të thotë që nuk do të ketë më asnjë prekje me pushtetin dhe me qeverisjen, dhe është momenti i fundit kur ai dëshiron të hyjë qeverisë dhe po ashtu është thirrë edhe në miq ndërkombëtar, disa prej miqve ndërkombëtar që është konsultuar me ta dhe që ata kanë këshilluar që ti merr ato hapon, tash s'po flas për të cilët miq mirë, po unë me ata miq kemi folë edhe ne për ne kur s'na kanë thonë që ne do ta marrim një hap tillë. Që po leni të kuptoni se ndoshta vetëm si arsyetime ka pasur zoti. Unë mendoj si arsyetim, sepse themi nuk misht për cilët ka folë, ata kemi biseduar edhe në ata kemi biseduar edhe në Bruxelles, kemi biseduar edhe në Berlin, prandaj ata kësaj radhe kanë thonë se ne nuk përzihemi, kemi përzierë herën e kaluar, ju kemi thonë që të futeni, ju keni paguar çmimin e asaj dhe ne në asnjë rast nuk e marrim mbi vete t'ju themi çfarë të bëni, por duhet ju ta vlerësoni mirë se çfarë duhet bëni atje. Dhe thatë se keni autorizuar zotin Pacolli, zonin Kusari Lila për një marrëveshje me lëvizjen vetëvendosje, po të njëjtën kohë ju kishit nxjerrë një arsenal të rënd dhe shkruanit në Facebook duke akuzuar rënd edhe lëvizjen vetëvendosje, edhe zotin Kurti dhe të tjerët për shumë çka që ka ndodhur përgjatë qeverisjes suaj, dhe kjo gjithsesi se nuk do të kontribonte në krijimin e atmosferës për një bashkëpunim. Shumë mund të them këtu se pasi një sabotim nga ana juaj i një marrëveshje të mundshme. Jo, nuk është sabotim, sepse një kam thonë edhe zotit Pacolli, edhe zonjës Kusari, edhe Lirdeta, i cili ka qenë bisedë, se në asnjë rast unë nuk dëshiroj përfundimisht që çështjet themi të mia, mos them personale, por të mia që ndërlidhen me pozitën që nuk kam ushtruar si kryeministër në këtë mandat, të ndërlidh me fatin e Kosovës në të ardhmen. Sepse nëse LDK-ja konsideron se është në dobi të Kosovës që të bashkëpunojë me vetëvendosjen, atëherë në asnjë rast unë si kryetari i LDK-s ose si kryeministër i themi ekzistues akoma nuk do të ndikoj që ajo mos bëhet. Çështja tjetër është por me ato shkrimi ju do të ndikoni që të mos bëhet, se jeni kryetar, nuk jeni vetëm një nga anëtarët e thjesht LDK-s dhe njerëzit pastaj mund të tërhiqen kur kryetari është aq i ashpër. Po shkrimet në asgjë ato shkrime nuk ka pasur që është e vërtetë. Po, tajmingu mund të ketë problematik. Është e vërtetë dhe duhet të vërteta të thuhen. Pse pikërisht atëherë kur pritej të arrijë një marrëveshje? Jo, marrëveshja
do të pritej të arrihen në vazhdimsi, jo në moment, sepse në moment kanë qenë vetëm bisedat, mirë po unë kam pa të arsyeshme, që ta them publikisht, në qoftë se nuk e kanë pas të arsyeshme, në vërtet se kanë parë të arsyeshme njerëz të vetëvendosur që dalin publikisht do të thënë se nuk kanë bërë mirë dhe që veprimet e tilla nuk do të jenë veprime të cilat do të ndërmirën, sepse është... Po pse pikërisht atëherë? Kjo është çështja e timingut, pra, kur pritej që të ketë marrëveshje, ju keni mundur këtë ta bëni 1 muaj, 3 muaj, 5 muaj më herët, ose 1 javë, 3 javë, 5 javë më vonë. Pse pikërisht kur pritej që dështoj pani dhe të arrihet një marrëveshje LDK-VV? Unë, aq sa kam thonë për vetëvendosjen, themi na shkrim kam thonë edhe për panin, edhe për PDK-n. Që i bie i keni barazuar vetëvendosjen me panin? Në çdo rast i barazoj për veprimet që i kanë bërë. Por as nuk ja ushtoj, as nuk ja zvogëloj veprimet, sepse unë nuk pajtohem në asnjë moment me veprimet të tilla të asnjëri s'pari. Në asnjë moment nuk pajtohem që dikush duhet të vinë pushtet, tu kallë shtëpi, ose tu rënu prona, ose tu sulmu familje, ose me metoda, themi, të diskrecionit, me metoda të pabesës, me metoda të, themi, të ulta të thyerjes së marrëveshjeve që ne i kemi pas. Dhe tillëve duhet t'ju thuhet në sy. Çështja tjetër është interesi i vendit, sepse ky vend duhet ta ketë një qeveri, dhe e qeveri do të bëhet, por ne do të ulim edhe shqyqohemi sy me sy edhe me vetëvendosjen, edhe me PDK-n, edhe të themi sepse unë ndryshe edhe nuk isha ullë me Zotin Kurti, më ullë me Zotin Kurti dhe përkundër gjithë atyre që mi kanë bërë. Për arsye se kom pa më të madhe, ose interesin më të madhe. Se si ja thatë Zoti Kurti në takim pra? Pse ti thoni publikisht me s'keni pasur intencë që të bashkëpunoni? Në takim do t'ja thoja Zotit Kurti, mirë po takimi parë që nuk ishte takim që na do t'hynim tash edhe të sharohemi në mes veti, për arsye se unë isha më interesuar që të krijojnë ura bashkëpunëtorë të mi, të bisedojnë për çështjet programore, të gjejnë rrugdaljen, nëse mund të gjejmë një harmonizim ose një harmoni të çështjeve të cilat ne bashkarisht mund punojmë, e kurse si tash të ulemi edhe të ballafaqohemi mirë, po unë edhe sot e shoh të arsyeshme që në çdo moment ti përsëris ato që i kanë bërë, në mënyrë që në vend mos ndodhin edhe në të ardhmen procese të tilla. Unë kam uruar edhe Zotit Haradina i dje, jo në mënyrë eksplicite, po i thash unë uroj që ti mos të ballafaqohesh me problemet me të cilat janë ballafaquar unë, sepse është në pyetje interesi vendit, është në pyetje që ky vend ka nevojë të qeveriset, ka nevojë të shkojë përpara dhe ajo çfarë ka ndodhur nuk do dëshiroj të ndodhë askuj. Vetëm me ato që keni thënë ju, pastaj ju nxitnit një val tjetër reagimesh nga lëvizja vetëvendosje dhe si rezultat vendi po vazhdon me panin ose me PDK-n, me cilën keni vënë vijat kuqe edhe ju, edhe vetëvendosje. Pra në një farë forme mund vlerësohet se edhe ky mos bashkëpunim ose gabim hapa i dyja palëve qëri që vendi sërish vazhdoj me PDK-n, me koalicionin PAN, që Zoti Pacolli të lëviz nga ju, me që Zoti Pacolli kishte dhënë edhe afate edhe me herët, jo vetëm këtë javën e fundit që e përmendet, që të ketë bashkëpunim dhe nuk shihej bashkëpunim. Fatet e Pacollit. Më tepër shiheshin këto mitralimet. Fatet e Pacollit, themi janë çështje, janë floskula. Ai që jap afate, ai që ka përnimend, ai nuk bën veprime të tilla. Kështu që Pacolli e konsideroj biznesmen këtë rast. Pacolli i ka bërë pazaret e veta, i ka bërë llogarit. Kapitalizoi mirë me marrëveshjen për qeverinë. Kapitalizuar, sepse ai tha unë kam humbur shumë me LDK-n. Në të vërtetë ai pa LDK-n s'kish mundë me marr, një herë mor 5 ministri, mandej mor 4. Do të thotë ai ato se gjetin qiell, por i mor mbi bazën e koalicionit që kishte me ne, sepse me ata deputet që fitojnë koalicion me ne, me ata kaloi atje dhe i kapitalizoj me gjitha ato ministri që flet për vetë përmbajtjen edhe esencën e kësaj qeverie, por në asnjë rast nuk mendoj se mund ta gjejmë arsyen e mos bashkëpunimit tonë me vetëvendosjen. Nuk e mbani fare vetëm përgjegjës që nuk kishte bashkëpunim. Kurse si, në asnjë rast dhe nuk e shoh arsyen këtu, themi që s'ka pas bashkëpunim sepse ne nuk kemi qenë në radhë që ta formojmë ne qeverinë, por është dashur të ka përcej kjo fazë e pare e panit, që ata të bojnë hapat edhe të kryetari i kuvendit, edhe të qeveria, dhe pastaj të lëshohet rendi a kishim mujt ne pastaj ta bëjmë qeverinë me vetëvendosjen, apo jo ka qenë çështje
në cilin kemi qenë duke diskutuar dhe çështje që unë nuk mund garantoj ose që do ta bënim ose që s'do ta bënim sepse ka qenë një çështje që është dashur ta vlerësojmë pastaj në Këshillin e Përgjithshëm të LDK-s, sepse është një vendim i cili merret në organet të LDK-s, jo mbi bazën e një vendimi personal të kryetarit të LDK-s. Dërmis po thoni se ju edhe atëherë edhe sot edhe nesër mund t'i përsërisni ato që mendoni edhe për lëvizjen vetëvendosje edhe për panin, ju nga ky pozicion vlerësoni se do t'ishte i mundur një bashkëpunim, një koalicion LDK, LVV me zotin Kurti, kryeministër? Tash, a do t'ishte me zotin Kurti kryeministër apo jo? Sipas jush, një analizë juaj personale. Nuk mund të them, sepse ka qenë çështje që ne është dashur ta vlerësojmë atutje, por ne kemi pas disa pika në cilat kemi mujtë të qeverisim edhe të bashkëpunojmë, themi bashkë, të shkojmë përpara. Ju besoni se zoti Kurti do të mund të bëj kryeministër i mirë një qeveri e koalicioni me LDK-n? Unë vështirë do ta kisha pakti. Nuk besoni? Do të me këto themi, në këtë situatë ka qenë vështirë, por sigurisht se në politikë s'është asgjë pa mundur. Tash ishte një ndër vendimet e para të koalicionit ose të kryeministrit Haradinaj që të shkarkoj zotin Murat Mea dhe të vëj në krye të një komisioni që po pritet krijohet, zotin Bulliqi, i cili ishte një nga kundërshtarët më të mëdhenj të demarkacionit sipas komisionit shtetëror dhe i cili ishte deputet i LDK-s në legjislaturën e kaluar. Si e vlerësoni ju këtë vendim? Unë më tepër e vlerësoj si një vendim kështu demonstrativ, se sa një vendim, themi me peshë ose me logjikë shtetërore. Është një... Pse? Unë mendoj se po që se do të shfrytëzonim logjikën shtetërore në këtë rast, do doj që zoti Haradinaj ose dikush nga qeveria ta thret komisionin, të kërkoj llogari prej tyre, të kërkoj një informat prej tyre, pastaj pas asaj të komunikoj edhe me malin e zi, dhe pas asaj të shkojnë qeveri sepse çështja tani ka mbetë në gjysmë, dhe është bërë më tepër është bërë sa për publik, edhe mbi bazën e plotësimit të disa zotimeve që janë dhënë në opinion. Mirë po, problemi është se komisioni është ndruar, komisioni të vërtet ka qenë edhe ashtu i skaduar, sepse ai komisioni ka pa kryer punën e vet, do të s'ka qenë një komision i cili ka qenë aktiv ose i cili ka pas ndonjë detyrë. Komisioni edhe ashtu ka qenë jashtë funksionit ka qenë ai komision, prandaj s'ka pas nevojë të shkarkohet fare kur. Tash formalisht edhe mund të shkarkohet, mirë po ka qenë jashtë funksionit sepse ai komision s'ka prodhuar më asgjë. Marrëveshjen cilën e ka prodhuar ai komision, i themeluar në vitin 2012, është themeluar komisioni, unë se kam themeluar, zoti tha që atër ka qenë kryeministër, unë kam gjetë komisionin me punë gati të përfunduar tërësisht në vitin, sepse unë kam marrë mandatin diku me mduket me 12 dhjetor të vitit 2014, ndërkaq në gusht të vitit 2015 është nënshkruar marrëveshje. Komisioni kur e ka përfunduar marrëveshjen, më ka njoftuar se s'ka mbet më asnjë gjë e cila nuk është sqaruar me palën malazeze dhe me qytetarët, dhe komisioni ka marrë pastaj përgjegjësinë, komisioni atë marrëveshje ka dorëzuar qeverisë, qeveria ka aprovuar, pas aprovimit të qeverisë marrëveshja është nënshkruar në Vjenë, themi nga kryetari, nga presidenti i Malit Zi, në emër të Malit Zi dhe nga zoti Thaçi, atëherë zavendës kryeministër dhe ministër i jashtëm dhe zoti Hyseni si ministri i punëve të brendshme, kështu që tani nëse shkarkohet komisioni, shtrohet pyetja se çfarë statusi do të ketë marrëveshja e cila është aprovuar në atëherë në qeveri dhe cilën e ka ratifikuar pala malazes. Si shihni ju këtë situatë? Çfarë shpjegimi mund të ketë pra? Ka ky demarkacion pra që është miratuar nga Mali i Zi, pra shihet si i plot fuqishëm, nuk është miratuar nga Kosova dhe tash kemi situatë kur duhet rinegociuar. Ju besoni se kjo mund të shkojë përpara? Pala malazeze ka theksuar pa ndërprerje se kjo mbetet tani vetëm çështje e brendshme e Kosovës. Sepse sa i përket Malit Zi, ata e konsiderojnë si marrëveshje të përfunduar, për arsye se është nënshkruar mes dy vendeve, por nuk është ratifikuar. Përderisa të mos ratifikohet, marrëveshja nuk hyn fuqi dhe nuk është marrëveshje e cila vlen për Kosovën. Mirë, po problemi tani qëndron që ne kemi marrë veprime dhe po marrë veprime të njëanshme. Për arsye se është veprim i njëanshëm tani, por në kompetencë qeverisë Kosovës,
që ata da bëjnë një komision tjetër, mirë po shtrojt pyetja në kënd do të komunikoj ky komision. Sepse komisioni s'mund të komunikoj me vetveten. Ky komision do të ketë edhe një komision tjetër të malit zi, me cilin do të komunikonte për ndryshimet eventuale. Tani shtrohet pyetja se a është vullneti malit zi që atë ta bëj. Qofse është vullneti malit zi që kufiret kalojnë çakor në zhlep, për mua do të ishte gjë e mrekullueshme, sepse Kosova do të rritej në pikpamje të territorit. Qofse s'është vullneti, pastaj mbetet vetëm çështje më tepër e vendimeve populiste të qeverisë dhe të zhagitjes së këtij problemi, për arsye se edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe sot edhe njerë deklaruan se ata kanë konstatuar se s'ka humbë territor as Mali Zi as Kosova, dhe se marrëveshja e tillë është e drejtë, është e plotë dhe është në vijën ku ka qenë kufiri i krahines Kosovës me Malin e Zi. Prandaj unë më shumë i besoj në këtë rast Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se sa një eksperti vendor qofte dhe të ketë qenë deputeti i LDK-s. Kështu që thoni se nuk do të bëhet asgjë, nuk jeni optimist se do të shkohet tutje me ndryshim të situatës ose që të lëviz kufiri? Unë shoh se vetëm po komplikojmë situatën. Situata mund të fillojë të komplikohet sepse në këtë rast ne me Malin e Zi kemi pas marrëdhënie të shkëlqyeshme, do të marrëdhënie ti kultivojmë. Marrëdhënie të shkëlqyeshme nuk do të thotë që do të lëshojmë asnjë metër katror territorit ton, mirë po unë jam i bindur që nuk është të lëshuar as kur është bërë marrëveshje, por gjithsesi në mënyrë të njëjtshme ne sarim asgjë. Zoti Bulliqi kur gjë s'mundet me bë me një komision i cili nuk ka komunikim edhe nuk e ka andej tavolinës edhe Malin e Zi me dokumentacion dhe me argumente, sepse mu ka thonë, do të në takimin e fundit që kisha në pjesën e parë të këtij viti në Bruxelles kryeministri Marković i Malit Zi se ata këtë çështje kanë përfunduar dhe ata nuk e diskutojnë për arsye se janë të bindur që demarkacioni është me centimetra aty ku ka qenë kufiri, por tani s'është mos çështje ime, është çështje e kësaj qeverie, por në këtë rast themi shkarkimi i komisionit a ka për pasojë edhe në një formë edhe shkarkimit ose vendimit për rrëzimin e vendimit qeverisë i cili ka aprovuar një marrëveshje që është nënshkruar me Malin e Zi. Pavarësisht nga komisioni, ky duhet të shkojë si demarkacion kuvend, s'pari duhet të ullet poshtë nëse nuk i merr votat ose të kaloj. Po mirë, po në kuvend s'mund të shkojë një demarkacion i cili nuk e ka nënën tjetër Malin e Zi si nënshkrues. Po them ky i ratifikuar nga Mali i Zi. Pra kjo marrëveshje duhet domosdoshmërisht shkoj se s'mund të mbetet pezë. Sipas një rendi kjo duhet është dashur të shkojnë në kuvend. Ju si LDK si do të votoni në çështjen e demarkacionit? Ne si LDK do ta votojmë demarkacionit me dy duart, nëse arrin zoti Haradinaj që kufirin ta zhvendos në çakora në zhlep. Asnjë prej deputetëve tonë nuk është që s'do ta votoj. Këtë verzion që është tash? Këtë verzion do ta vendosim vetëm pasi të sqarohen zoti Haradinaj dhe gjithë ata që na kanë akuzuar se ne kemi shit territor dhe kemi humb territor, se ne kemi tradhtuar vendin, të sqarohen publikisht se e kanë bërë për efekte politike apo për çfarë kanë bërë, sepse ne s'mund t'ja votojmë sy mbyll themi një çështje për cilën ata na kanë akuzuar tepër edhe për cilën gati kanë kallë Kosovën. Prandaj këtu do të jemi shumë të kujdesshëm, do dalim qartë, do të themi se po thoni se nuk do ta votoni, por duhet s'pari të qartësojmë. Ne ta votojmë kur ta qartësojmë, kur dalin të kërkojnë falje për gjithë ato të zeza që kanë bërë në emën të shitjes së 8.000 hektarëve të. Pra s'pari duhet t'ju kërkojnë falje, nëse vjen ky version i demarkacionit. Publikisht duhet dalin dhe të thënë se na e kemi bërë këto për qëllime politike, e kemi bërë mirë pa drejtë, edhe se kërkojnë falje për gjitha pasojat që ka pas vendi për sjelljet e tilla, ndryshe pse m'ja votu. Në dyja raste, zoti Mustafa, jeni duke kërkuar edhe në atë me lëvizjen vetëvendosje, keni thënë se duhet të kërkojnë falje për ato 70 dosjet që i kanë dërguar në prokurori me ju, mes nuk janë trajtuar dhe siç keni thënë edhe ju, ata po vazhdojnë t'ju japin leje edhe atyre për cilët ju kanë akuzuar ju, dhe tash sërish po thoni se duhet t'ju kërkojnë falje nëse mbetet ndryshe për demarkacionin. Është kjo pak hapësirë e inatit, e mbetjes hatrit në politikë që pra një
prekje sedrash, ku do të mbetet pastaj edhe çështja e tema më shumë mëdha të një kërkojmë falje njërit ose tjetrit. Po, në Adriatik nuk mendoj se është çështje e natët. Sepse ne në qoftë se vetëm të ndrojmë pozicionet unë dhe ti. Në qoftë se 3 vjetë ose 4 vjetë akuzojnë publikisht se ti e njeri korruptuar, se i ke 70 dosje në prokurori. Edhe pastaj ti gjendesh me kryeminista, me kolegë tu, kryeminista të vendeve tjera, në tavolinë, gjendesh me përfaqësues të Bashkimit Evropian, dhe gjithë atyre i shkruajnë këto informata që një kryeminist i Kosovës, cili është ullë në tavolinë me ta, atyre ndojnë 70 dosje në prokurori për korrupsion. Dhe del se prokuroria i ka trajtuar gjithë ato 70 dosje, dhe në ato 70 dosje emri im s'është përmend në asnjë rast, dhe unë s'kam qenë asnjë implikuar në asnjë vepër penale, dhe s'është hap asnjë hetim ndaj meje sepse s'ka pas as argument që të hapen hetim. Dhe kjo është vërtetuar nga organet e hetuesisë ndaj jush. Hetuesi do të thotë prokuroria, zotënësi prokurorisë ka thonë qartë që do të thotë nuk ka pas asnjë rast që është i lidhur me bile bien, do të thotë ju bie që të thonë që këtë kemi bërë për efekte politike sepse dosjet që ndërguat janë dosje të cilat ndërgu për inspekcionit, për lëshim të lejeve, për punë tjera që i bën komuna. Mirë po ato punë nuk janë punë cilat kanë kalu për mes dorës time dhe në cilat unë kam qenë implikuar sepse kryetari i komunës edhe ashtu zguxon të përzihet në punë të inspeksionit, se inspeksioni është një organ i pavarur, as mund t'ju thush bën këtë punë, as mos e bën sepse ligji e pavarëson krejtësisht punën e inspeksionit komunës, mirë po ata para ligjit janë përgjegjës për ushtrimin e detyrës. Kryetari i komunës nuk është ai që i thotë drejtorit të urbanizmit kuj me lëshu leja dhe kuj mos me lëshu, ose si të lëshohet leja, sepse as është kompetent dhe as nuk është e drejt ligjore që me të merret kryetari i komunës. Të gjitha janë të tilla nga ato 70, asnjë nuk ka ndonjë vijë implikuese që çon alltiu? Me pa që nuk kishte thirrë prokuroria, sepse janë... Asnjëherë si janë ftuar. Asnjëherë janë ftuar dhe prokuroria është shpreh, do të qartë shpreh se në asnjë land nuk lidhet me emrin tim dhe asnjë... As mjafton kjo që të mbyllet kjo çështje për duhet edhe të kërkojnë falje vetëvendosja për këtë ose komuna e Prishtinës? Po vetëvendosja do të thotë pse e ka bërë atë. Pse ka bërë fushat ndaj meje 3-4 vjet, sepse megjithatë më ka dëmtuar. Më ka dëmtuar publikisht, më ka dëmtuar LDK, që LDK ka një kryetar të LDK-s për cilin rëndojnë 70 dosje, një njeri korruptuar, sepse vetëm të korruptuarit hipën themi i bëhen akuzat tilla në kuvendis, janë që deputet sa kam qenë kryeministër dhe i kanë hap ato çështje, është rendi që të thuhet, edhe nëse bëhet mbi bazë politike, është rendi që të thuhet. Në këtë rast edhe për demarkacion do të është bërë zhurmë tepër e madhe. Është thonë që kemi humbë që janë shit Kosovës, janë në vërtet malit zi janë dhënë 8.000 hektar tokë, po do të gjenden ku janë 8.000 hektar. Pse askush s'erdhi që 3 vjet edhe me kërku hektarën e vetë, ose me kërku arën e vetë, i cili ka kaluar në malin e zi. S'keni pasur asnjë rast? Asnjë rast e kemi pasur. Kështu që qytetarët e Kosovës duhet ta dinë atë punë. Po pas të vinë më kërku falje, po t'ju thonë qytetarëve të Kosovës e vërtetum që asnjë ari nuk ka kaluar në mal zi, do të thotë kemi pasi kauzë politike, kemi dashur të argëzojmë këtë qeveri mbi bazën e kësaj kauze, ta pranojnë atë, edhe proceset shkojnë, sepse ne nëse bëjmë montimet të tilla, të cilat nuk i përngjajnë demokracisë, i përngjajnë sistemeve tjera, sepse montimet e dosjeve, akuzave të tilla nuk janë çështje demokracisë. Janë çështje të cilat janë bërë në sistemet e kaluara, tash mund të themi diku. Po thoni gjitha janë montime, ka pasur aty dyshime për akuza, ka mundur që lëvizja vetëvendosje ose administrata e Prishtinës së reja të mos e kuptoj si procedurë dhe të çojë ato, apo ju thoni ka qenë nga fillimi deri në fund çështje montimi për t'ju dëmtuar politikisht? Vetën se kom pas, sepse unë asnjë land të tillë nuk e kam, land që lidhet me mua, ose që lidhet me emrin tim, sepse unë gjatë atyre 6 vjetëve sa kam qenë kryetari i komunës, me kujdes maksimalisht që unë firmën time dhe ndikimin tim mos me vu aty ku se kam vendin. Aty ku nuk veproj mbi bazën e ligjit dhe s'kam punuar për interesa individuale. Pa mbani vetën 100% të pastër, edhe sa i përket komunës, edhe sa i përket kryeministrisë. Gjithsesi, 100% e mbaj. Në asnjë rast do të thotë se kam implikuar interesin tim personal në punë, as në komunë, as në qeveri. Dhe keni thënë po ashtu, ne nuk do të votojmë akte që kjo qeveri do të sjellë në kuvend, sepse ne konsiderojmë kjo është qeveri fragile.
për gjitha ligjet, e keni fjallin? Ne kemi drejt që mos të votojmë ato ligje sepse jemi opozit. Do të asigurojnë votën këta që e kanë për qeveri, a e kanë 60 vota, 61, 62, do të rinë kuvend mrena, mos dalin jashtë, sepse gjithmonë do t'jenë aty për arsye se çdo ligj që votohet e kërkon që të marrin pjesë në votim spaku 61 deputet. A votojnë për, a votojnë abstenojnë, a votojnë kundër është çështje tjetër, mirë, po 61 duhet marrin. Dhe për asnjë ligj, projekt ligj, mos të llogarisin votat e LDK-s tani? Për asnjë mos llogarisin votat e LDK-s. Edhe nëse janë të mirë, edhe nëse janë për të avancuar çështjet e Kosovës. Që janë të mirë, këta i bëjnë, e marrin përgjegjësinë për to, të mirat i bën qeveria që është, ne do ta bëjmë kundërshtimin, sepse konsiderojmë që në qeveri e tillë është qeveri e ndërtuar mbi baza krejtësisht dyshimta, do të mbi pazaret cilat nuk kanë qenë praktike themelimit qeverive tilla deri më tani, mbi bazën e sekserve të ndryshëm, do të thotë që kanë bërë ndikime të lloj-llojshme dhe që janë futur në qeveri ato do të pa asnjë kriter, mbi bazën e themit faljes ose të dhurimit të ministrive të ndryshme, sepse janë bërë ministri vetëm sa për të dhuruar ose pozitat të zavendës kryeministrave, që ka i nevojitën në Kosovës. Bolle kemi pas nga 3 dhe ata kanë qetë tepër, tash ka i nevojitën 5 zavendës kryeministrat, të ketë Qeveria e Republikës Kosovës, të ketë 21 ministri, të ketë tash Ministri për Zhvillim Rural, të ndahet nga bujqësia e tjetë, të ketë Ministri për Inovacione dhe ndërmarrësi, do të thotë, pse na vendi madhje, nisemi Amerika tash me pas inovacione, se Britania e Madhe, ose vendet e tjera që na ka mbet vetëm ajo fushë është një çështje. Tani kanë improvisuar ministri për të kënaqur apetitin. Vetëm për të kënaqur apetitin, sepse unë vërtet do të pajtohesh këtu edhe me disa orientime që i kam dëgjuar edhe nga vetëvendosja, sepse ne edhe pse ajo partia është parti e mbajtë, ndërkaq që ne jemi djallë, do të thotë nëse dikush duhet me kërku që mos zvogëlo ministritë, edhe qeveria duhet të kërkojmë ne, edhe këtij vendi një qeveri me 11 ministri, me 9 ministri i del por nuk e bët as ju. Asnjë nevojë s'kemi të kemi më tepër. Kur që s'kemi nevojë. Pse se bët ju me 9 apo me 11? Unë mendojsha ta bëj atë në kohën kur kërkohej reformatimi i qeverisë, jo në të vërtetë jo me 9, po mendojsha ta bëj me 14, do të thotë ti ul, po mandej kisha, do të thotë ku dëshiroja unë të preku, mandej kisha pak kënaqësi, diku te ndërkombëtar, diku tek partneri koalicion. Kjo i bie se ju keni dështuar ta zvogloni qeverinë dhe i keni hapur rrugë edhe këtyre ta mbajnë të madhe. Po tek partneri koalicion, dhe kështu që do të thotë ajo ka ndodhur tek ne që asnjë s'kemi arrita, themi gjatë mandatit ta zvoglojmë, mirë, po tash është zgjenuar. Këtë kritikë s'mund t'japni atyre kur e keni bërë edhe vetë. Po kritika është rreth mënyrës formimit të qeverisë, themi kritika është sepse s'kemi nevojë që ne të japim tash gjithë këto ministri komuniteteve, që Ministria e Bujqësisë shkojë te komuniteti serb, ose serb nuk e meritojnë atë, sepse ata do t'i konsiderojmë si qytetarë barabartë, por ne bujqësinë tani kemi shtyllën kryesore të zhvillimit ekonomik. Edhe unë mendoj se politika tonë ekonomike do që ne të zhvillojmë, e asësi që të mesën ato tash politikat cila do të zhvilloj dikush i cili nuk e njeh mirë situatën ekonomike të vendit, nuk e njeh mirë relacionet, që njeh mirë kategoritë ekonomike, edhe do të thotë janë çështje të cilat është mirë të lëshojmë ne prej dorës, sepse kemi pas mundësi tjera që të zgjidhim edhe problemin e komuniteteve. Mirë, do të bëjmë një shkputje për një blok reklamash, do kthehemi me temën e njëjtë në pjesën e dytë. Qëndroni me ne. Në Rubikon sot zoti Isa Mustafa në ditën e parë, pasi që dorëzoi postin e kryeministrit, njëkohësisht edhe kryetar i LDK-s sot tutje. Zoti Mustafa, pra, ishte një nga reagimet tuaja me njerë pas votimit të qeverisë Haradinaj, po e citoj, në qoftë se qeverisin me logjikën si kanë konstruktuar koalicionet, friksohem se më shumë nga koalicionistët e panit do t'i kenë zyrat në qelit e burgjeve të Kosovës sesa në parlament dhe në qeveri. Disa nuk e kanë marrë vesh se kohët kanë ndryshuar. Na elaboroni ju lutem. Tani unë mendoj se ne në Kosovë e kemi rregulluar mjaft shumë jetën themi sociale me ligj. Dhe mendoj se ne jemi prej vendeve të cilat kemi bërë hapa shumë të themi në rregullim.
objektivisht ka të cilësh mundesh me shkel ligj. Dhe do të me pas shumë kujdes që ligji mos të shkilet, sepse kemi edhe nganjëherë kemi edhe kundërthënie në mes ligjeve që një ligj nganjëherë të lejohet ta bëjë një veprim, por ligji tjetër e ka ndaluar atë veprim dhe nuk është bërë harmonizimi i plot i tyre. Tash gjitha këto që themi ka dalë si rezultati i koalicionit, flet se edhe në bërjen e koalicionit ka pas veprime të cilat binë në kolizion edhe me ligjet edhe me kushtetutën. Për shembull, fakti që është bërë marrëveshje që themi ministrat i shkarkon edhe i ngarkon zoti Pacolli, me kushtetutë është qartë që atë mund ta bëj vetëm kryeministri i vendit, por jo askush tjetër. Fletën këtë rast kemi një shkelje të ligjit dhe kemi një shkelje të kushtetutës, se edhe përkundër faktit që ata mund të merren mes vete, është vetëm zoti Haradinaj, i thani si kryeministri i vendit, që mund ta bëjë atë punë, sepse me kushtetutë mund ta bëjë askush tjetër. Dhe nëse do ta bënte eventualisht zoti Pacolli, atëherë çdo ministër do ta shpallte atë si veprim jo ligjor dhe jo kushtetues të tij. Ose nëse pjesë e marrëveshjes është edhe dërgimi i ambasadorëve jashtë dhe ndarja e ambasadorëve, ajo është një ndërhyrje drejt për drejt në përgjegjësitë e presidentit vendit, sepse është ai fundit, ai i cili e dekreton një ambasador të shkon në një vend dhe asnjë ambasador s'mund të shkon në asnjë vend të jashtëm pa dekretin e presidentit. Dhe marrëveshja ndërmjet në këtë rast zotit Haradinaj ose zotit Veseli dhe zotit tha që nuk mund ta detyroj presidentin e vendit që ai ka më nënshkruar nesër dekrete sipas marrëveshjeve të koalicionit si marrëveshje politike. Edhe pse kjo ka qenë praktikë bukur për hapur edhe deri tash që partitë që janë koalicion të kenë propozimet e tyre për ambasador. Praktika është nëse ajo praktikë realizohet përmes ligjeve, do të thotë nëse plotësohen gjitha kriteret ligjore dhe nëse gjitha instancat ligjore i ka përcjellën ato ndryshe, ato praktika nuk janë realizuar, po them se praktika të tilla s'kemi realizuar as ne, sepse gjithmonë jemi munduar që të bëjmë balansimin në mes zyrtarëve që janë zyrtarë themi të karrierës edhe këtyre politik, mirë po gjithmonë duke i plotësuar gjitha kriteret. Se shpesh është thënë, ky është ambasador i LDK-s, ky është ambasador i PDK-s. Mirë po gjithmonë do të thotë kriteret janë plotësuar dhe gjithmonë është mbajt ky balans, mirë po në asnjë moment nuk ka qenë ai pasojë e një marrëveshje paraprake të shkruar e cila është bërë dhe e cila sepse ne kemi mbajt presidentet janë jaga me detyruar marrëveshje timen edhe të zotit Thaçi kur kemi qenë partner të koalicionit, ose nëse eventualisht dikur i premtojmë që në privatizime të cilat do të bëhen, ty do të japim përparësi, ose do të kesh investime në trepç, ose do të kesh në atë ndërhyrje të cilat bëhen në mënyrë drejt për drejt. Kanë dhënë këso premtime? Eventualisht nëse do të ketë pas premtime të tilla, do të kenë prandaj do të jemi në këtë aspekt shumë të vetëm ju keni folur për çelitë e burgjeve. Do të jemi shumë të kujdesshëm. Themi në këtë aspekt sepse ligji mund të shkelet aq lehtë nëse nuk jetojmë me aktualitetet, edhe nëse ne mendojmë se si ka qenë të kaluamën edhe që ashtu mund të qeveriset e jo si është sot, unë mund të them se në Kosovë është një terren shumë i rëndë i qeverisjes, për arsye se kemi një rregullim të nivelit tepër të lartë. Unë për veti edhe do ta kisha preferuar një deregullim të disa fushave në mënyrë që veç mas fushës të biznisit keni një liri më të madhe të veprimet ekonomik, në mënyrë që mos sankcionohet çdo veprim me ligj, sepse pastaj është vështirë edhe të zhvillohet biznes, por në fushat e tjera janë fushat që do të kemi shumë kujdes, prandaj nuk kam me dërsuar askujt që ai ku ka vende se ke mirë, po ju kam thonë që nëse fillojmë me duar të lira kështu të veprojmë, edhe nëse nesër do ta zhvillojmë qeverisjen me logjikën e bizneseve private ose me logjikën e jetës private, atëherë do të kemi pasoja. Si individ, ministrat dhe zëvendës kryeministrat e caktuar si janë dukur, si përzgjedhje? Por mendoj që është një konglomerat kështu deri dikoj i pakuptimt, sepse janë disa emra të cilët nifën opinionin, janë disa që si njeh
që si një faskosh, unë së mund të them se ata e njerëz të padijshëm ose të pamerituar, por nuk nifën do të presim. Çka do të bëjnë është një organizim i qeverisë i cili është vështirë të funksionoj. Është vështirë të funksionoj edhe zoti Haradinaj, sepse vetë ka shumë pak ministri dhe ka pjesëmarrje shumë tult në qeveri, vetëm dy, do të ka pjesëmarrje shumë tult në qeveri. Tash në fillim duket se krejt pajtohen janë gjithë bashkë, mirë po duke kalu koha fillojnë të ashpërsohen edhe interesat e brendshme dhe është problem pastaj si ta drejtojsh qeverinë me vetëm 2 ministra, tu në një qeveri me 22 ministri dhe me 5 zëvendës kryeministra dhe vetë kryeministra është çështje mjaft e ndërlikuar. Vota, çka ndodhi me zonjushën të Uta Rugova? Pra, kishit edhe ju një takim me të, ajo votoi që të shtyhet ajo seanca e parë konstituive e kuvendit që ishte votë ndryshe nga LDK-ja, pastaj mungoi në seancë, të na shpjegoni çka ka ndodhur me të. Mi thonë drejtë, dhe s'mund t'japin do një shpjegim, sepse përpas faktit që kam qenë familje, kam biseduar me familjen Rugova, i kam shpreh qëndrimet e LDK-s, i kam dëgjuar edhe disa qëndrimet të tyre, do të ma vonë nuk jam marrë me këtë çështje, kam konsideruar që ajo si deputete do ta merr përgjegjësinë vetë, do ta merr përgjegjësinë edhe familja Rugova, themi që sepse është një familje që ka respekt madh, jo vetëm të antarësia LDK-s, ka respekt madh edhe qytetarëve të Kosovës, prandaj është çështje, themi, sepse tash s'mund ta përzim nganjëherë familjen me parlamentin, me politikën, edhe do të ishte mirë që këto sene t'i ndajmë, por të Uta ka pas votën e vet. Na gjithmonë kemi insistuar që votat mbetet, themi, votë brenda LDK-s ose në soza të marrëveshjeve të LDK-s. Përfundimisht ajo nuk e ka votuar zotin Veseli për kryetar të parlamentit, s'ka marrë pjesë as në votimin e qeverisë dhe të kryeministrit. Është çështje prapë vendimit të saj, vendimit të familjes. Unë e di që ka pas një presion, sepse është, do të thotë, gjithmonë ka pas njerëz që kanë ndërhy, kanë mundu me bë marrëveshje, mos them pazare të ndryshme, me të përfitojnë nga ato marrëveshje. Shpesh po thuhet se zoti Dardan Gashi ka përfituar 2 poste në qeveri, pikërisht për shkak të lidhjes së tij dhe ndihimit në zonën Rugova. Qëndron kjo? Unë tash nuk mund të flas për faktin këtë aspekt, them janë përfol përpara dhe zoti Araqia edhe zoti Gashi. Për gjitha ato, unë nuk e di, do të mbi çfarë baze ka ardhe zoti Gashi, tani edhe për zëvendës kryeministra dhe për ministrat punë din zoti Haradinaj më së miri ose zoti Veseli, do të thotë me ata me të cilët i kanë bërë. Por natyrisht sepse në raste të ndryshme mundesh me marrë dikon nga shoqëria civile ta bëjsh ministër, nuk do të thotë që gjithmonë ai duhet të jetë, por themi në rast 2 pozita është bukur. Në rastin konkret është shumë e çuditshme, 2 pozita të tilla të larta të bëhen mirë, po është çështje prapë zotit Haradinaj dhe çështje e një kontributi të jashtëzakonshëm të tij, të këtij koalicioni. Unë s'mund ta di se cilin kontribut e ka dhënë, por do ta marrim vesh shpejt sepse çdo njeri duhet të shpërfaqet. Kosova është shumë e vogël, prandaj zoti Gashi ka nesër në këtë studio, kështu që do ta pyes edhe atë drejt për drejt. Zonja Rugova do të mbetet në LDK? Po, gjithsesi mbetet, nuk ka asnjë arsye të mos jetë të mos mbetet në LDK, por natyrisht ne do të punojmë bashkërisht, do të munojmë të harmonizojmë në qëndrime, të harmonizojmë votën në kuvend. Dihet se vota nuk është gjithmonë e kontrollueshme soza të grupit parlamentar, sepse deputet nganjëherë votojnë. Në vërtet për zonën Rugova ka pas vrejtë edhe nga deputetët të cilët, themi kur kam qenë unë pyetje, kanë votuar kundër meje, tash mandej akuzojshin zonjushën Rugova pse ajo nuk po voton si po thot LDK-ja. Do të janë çështje të cilat kanë qenë në pozicion të njëjtë. Kanë qenë pozicion të njëjtë, kanë qenë. Edhe është keq që i kemi ndërtuar kësi pozicione brenda, të cilat na kanë dëmtuar mirë, po do të mundohem maksimalisht ato të kapërcjell. Ata deputet në fakt kanë qenë në një vijë konsistent me që kanë votuar kundër koalicionit me PDK-n dhe kanë kritikuar zonën Rugova
për koalicion me PDK, pra në dyja rastet është vot kundër ose pozicionim kundër PDK-s i tyre. Po është pozicionim, por është janë veprimet njëjta. Kundërshtim i partisë. Kundërshtim i partisë, po. Pse se shpesh po kthehet kjo? Pse ishte në rregull që LDK të shkojnë në koalicion me PDK-n dhe tash nuk ka mundur të shkojnë? Po në rregull, vërtet tani si ta definojmë këtë çështjen e rregullit. Ne fillimisht në vitin 2014 kemi konsideruar se nuk është mirë të shkohet me PDK-n. Edhe vetë fakti që kemi konsideruar do të thotë ka qenë një arsye që ne jemi mbledh shpesh edhe shpejt me zotin Haradinaj atëherë, me zotin Limaj, e kemi bërë një marrëveshje, nuk kemi harxhu kohë shumë për pozita, unë jam ulë atëherë me zotin Haradinaj, i kom thonë që në qoftë se janë të gatshëm ne si LDK hyjmë me ta, e bëjmë një blok, e kemi shumicën në kuvend, edhe shkojmë dhe ne e bëjmë qeveri. Ai më ka thonë atëherë që po, por e keni kusht pa të cilin unë nuk hyj, e ky kusht është që unë të jem kryeminist. Unë i kom thonë që në qoftë se është kështu, unë vetë pajtohem, do të kërkoj edhe prej partisë që të pajtohem edhe shkojmë, do të bëjmë, sepse për ne është më me rëndësi që ne ta heqim ose ta mënjanojmë PDK-n nga qeverisja, se sa tani të luftojmë kush do të jetë kryeparlamentar, kush kryeministër, dhe është ka qenë punë e përfunduar. Pastaj na është bashkangjitë dhe vetë vendosja dhe një gjë të tillë ne kemi dështuar vetëm për arsye të gjykatës kushtetuese, të vendimit të gjykatës kushtetuese. Ndryshe, projekti jonë do të shkonte atëherë dhe ne do ta formonim qeverinë bashkërisht në vitin 2014, zoti Haradinaj në vitin 2014 do të ishte kryeministër i vendit pa asnjë kundërshtim tonë. Por doli vendimi i gjykatës kushtetuese i cili tha që s'mund ta bëni këtë, sepse edhe kryetarin e parlamentit, edhe kandidatin për kryeministër i jap grupacioni politik, në vërtet ishte edhe një lapsus i gjykatës kushtetuese, se thoshte grupi parlamentar i cili deli pare. Grupi parlamentar nuk themelohet pa u konstituu parlamenti. Grupet parlamentare themelohen vetëm pasi të bëhet konstituim. Tani themelohen grupet parlamentare, por ishte një vendim i ngutshëm, po që neve na i preu kampt atëherë. Dhe ne qëndruam atër 6 muaj dhe nuk gjetëm zgjidhje. Ishte presioni, nuk ka qenë presioni brenda LDK-s, nuk ka qenë asnjë insistimi i LDK-s që ne duhet të shkojmë edhe të hyjmë qeveri. Ka qenë presioni, edhe kemi pas presion edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi pas presion edhe nga Gjerman, nga CDU-ja, ka pas delegacione të cilat kanë ardhur këtu, kanë kërku prej nesh që të hyjmë qeveri, më kanë thonë mu haptas në Berlin që në qoftë se ju si LDK nuk e merrni tani përgjegjësinë për qeverisjen e vendit, nëse kemi arsye që matutjet të marrin përgjegjësinë për juve edhe të kujdesemi për ju, sepse ne po luftojmë me Serbinë që mos të hapim Serbisë mundësitë integrimeve në BE, që t'ju krijojmë juve hapësirë që ju të ecni këto procese, por në qoftë se ju nuk jeni të ndërgjegjshëm për situatën e juaj, atëherë ne s'kemi arsye t'ju përkrahim. Unë jam kthy, edhe i kam njoftuar dhe zotin Kurti dhe kam thonë që unë do të shkoj në këshill të përgjithshëm dhe do ta pyes këshillin e përgjithshëm se a dëshirojmë që të vazhdojmë edhe matutje kështu me këtë blokadë që ne jemi, apo të hapim edhe diskutojmë me gjithë për mundësitë koalicioneve të reja. Dhe ne kemi shkuar në këshill, do të thotë me diku 3-4 vota kundër këshillit është pajtuar që të hapemi, kemi edhe diskutime me PDK-n dhe jemi marrë vesh. Kushti jonë ka qenë që ne me qeverisë, do të thotë na me marrë qeverisin, dhe që të kemi pjesëmarrjen qeveri 50-50 me PDK. Ne kemi pa interes që atë ta bëjmë jo për interese personale ose të LDK-s, por që edhe përmes formave të tilla ne të ndihmojmë, të kontribuojmë në një qeverisje të mirë të vendit. Unë për veti kam qenë i kënaqur me kompozicionin e qeverisë dhe me njerëz me të cilët unë kam punuar. Më po bën gati 3 vjet me këtë. Ja, dhe nga PDK-ja dhe të tjerët? Edhe nga PDK-ja. Do të thotë asnjë rast kem pas nga PDK-ja të njerëzve të cilët kanë abuzuar ose të cilët kanë qenë të pa ndërgjegjshëm ose të pa përgjegjshëm në ushtrimin e detyrës tyre. Asnjë, do të thotë se më pa pas këto kisha thënë publikisht, prandaj s'mund ta them edhe sot. Problemet kanë qenë pastaj në relacione tjera, në relacione me partinë, me PDK-n, që aty një është ngutë që ata të argëzojnë këtë koalicion, sepse i kanë pas disa sondazhe që nëse se shfrytëzojnë situatën tani, ma vonë sigurisht nuk do të kenë punë të mirë.
janë gutë, janë rata në këtë situatë, prandaj edhe i kemi thonë zotit Veseli, edhe zotit Hoxha, edhe përgjegjësve tjerë të PDK-s, që në qoftë sa ta marrin veprimet njëanshme, atëherë ne mos do ta kemi asnjë arsyetim para antarësisë tonë, edhe para qytetarëve që ne të vazhdojmë me koalicion. Dhe kjo ka ndodhur. Ndryshe me qenë që ata ishin pajtu që ne me marrëveshje me shku në zgjedhje, edhe matutje, sigurisht se kishin me të hapësira për bashkëpunim. A ishte pajtu LDK-ja si parti që të kemi koalicion apo jo është çështje tjetër, por ne nuk ja kishim mbyll vetë dyert që ne tulim edhe të bisedojmë ata. Mirë, po veprimet kanë qenë krejtësisht njëanshme, kanë qenë do të rrënuese për gjithë atë që kemi punuar bashkë, dhe tash mos ka asnjë arsye me thonë po mirë, ti organizove fshehtas mocion në mosbesimet, organizove rrëzimin e qeverisë, jo vetëm pjesës LDK-s, por edhe pjesës sate, edhe tash prap nuk dolën në hesapet mirë, dhe tash ulemi se ne po dojmë me qeverisë me çdo kusht. Ju po thoni sikur të shkoni të zgjedhje me marrëveshje, ndoshta sërish do të bëni të koalicion me PDK-n. Do të harroshin akuzat që po ja bëni edhe sot PDK-s për kapje të shtetit do të tjerë. Gjithsesi, po qëllimi jonë është që ne ta shkapim shtetin. Nëse ne nuk mund ta shkapim Po shtetin. sikur të shkonit edhe me marrëveshje ose pa marrëveshje, në zgjedhje të reja dhe sërish të bëni me PDK-n, cilët i akuzoni për kapje shteti, atëherë cili do të ishte ndryshimi? Unë mendoj që edhe kjo qeverisë se cilën ka qenë, po të zgjatë matutje, do të ka qenë në drejtim të çkapjes së shtetit. Sepse ne kemi arritë që pjesë ta çkapim shtetin, themi të marrim vendime tjera, ku kanë qenë, themi, disa vendime që kanë siguru monopolet ndryshme, ato vendime ju ka kalua fati, nuk kemi leju që vendime tjera më marrë tilla, ku ka qenë emrime të ndryshme për cilat me konsideru që në bas emrime politike për para, po që është darë zhvillojnë procedura, edhe ato kanë ka përcy, edhe kemi nusë me kalimin e kohës, edhe në qofë se jeme PDK-n qeverisje, mund të zhblokojsh edhe ta çkapësh shtetin, sepse pastaj nuk ka pas të mi prej antarëve ekzistus qeverisë, nuk ka pas asë një insistim që truhen raporte të kapjes shtetit, ose truhen raporte monopolistike, ose bën... Edhe ju akuzojnë për atë për dogana, për shumë çështje tjera, ka pasur edhe shkrime ku kanë ndërlidhur pra disa nga njerëz që janë të afërt ose familjar të LDK-s, të zyrtarëve të LDK-s, me punësime, qoftë në Kost, qoftë në Iber Lepens, qoftë në Infrakos, pra gjitha lidhura me emra të udhëhecëve nga LDK-ja. Këto është Kosova, është e vogël, Kosova s'është e madhe. Me rëndësi themelore është njerëzit cilët janë emnu, do të thotë njerëzit cilët kanë marrë pozicione në përborde ose pozicione tjera, ajnë ata njerëz që plotësojnë kushtet ligjore. Edhe që kanë përgjegjësinë. Këta arsye mund ta japë edhe PDK-ja. Që kanë përgjegjësinë ligjore, po mund ta japë, mirë, po duhet të punojnë për shtetin. Do të thotë nuk shkojnë atje të punojnë për partinë, po të punojnë për vendin. Ose në asnjë moment nuk shoh njerëz që kemi emëruar tani, që janë njerëz që kanë punuar atje për LDK-n, ose që kanë pas agjend partijak. Është rasti që kanë lidhje me familjar të LDK-s? Po të gjithsesi mund të jetë rasti, ose mund të mos jetë rasti, mirë po natyrisht se çdo vend, do të thotë kur një parti e merr pushtetin, ajo parti gjithsesi vepron që të ketë edhe njerëz të vet në institucione të ndryshme, të ketë në kompani publike, sepse për këtë arsye edhe sepse ndryshe edhe nuk mund të sigurojsh që programin politik ose programin qeverisë mund ta realizojsh. Vetëm këto janë pozita jo partijake. Mirë po është duhet të takoj njerëzve që jo delegohen partijakisht. Gjitha ato pozita janë jo partijake dhe gjitha ato pozita janë zbatuar kriteret ligjore që ata 3 vjet e fundit nuk kanë pas asnjë pozitë partijake, nuk kanë qenë antar të organeve ekzekutive partijake, nuk kanë qenë deputet kuvend të Republikës Kosovës, nuk kanë pas pozita në Por ju po thoni se është më mirë të jenë të afërt me partinë, me çdo do të shkojnë kuvendet komunale, do të thotë janë njerëz të tillë që i kanë marrë poenat, dhe janë gradu nga komisionet përkatëse të drejtorit doganave, ka pas vërejtje për drejtorit doganave, kemi bën bashkëpunim me ekspertizën britaneze dhe Nasimi Përzin, në asnjë rast do të thotë ata e kanë caktuar poenat, vërtet kanë asistuar sepse nuk kanë pas drejt që të ndërhyjnë drejt për drejt ta bëjnë atë, për arsye se ligji s'u ka leju. Mirë po kanë pas procesin e hapur, cilin kanë asistuar dhe kanë konstatuar që asnjë shkelje, asnjë ndërhyrje, asnjë themi intervenim nuk ka qenë politik për zgjedhjen e drejtorit. Të gjithë këtyre tjerëve, edhe në këto pozita tjera, nuk ka pasur intervenime politike.
Unë mendoj se në pjesën dërmuese nuk ka pas. Diku ka mundur të ketë. S'mund të them në mënyrë absolute që në asnjë vend s'ka pas, sepse themi kriteret të tilla të ne në Kosovë akoma është vështirë të zbatosh, por unë jam shumë i bindur që kemi bërë një hapje shumë të madhe, edhe se kemi krijuar mundësi që ta depolitizojmë, edhe ta shkapim, themi disa segmente të shtetit, prandaj edhe të kthehemi temës, do të thotë ne e kem pa interesin sepse ne në asnjë moment nuk mund të llogarisim që LDK mund të qeverisë veç vetë Kosovën ose një parti tjetër. Ne me dikën duhet, Kosova me dikën duhet të qeverisë, por është me rëndësi në atë qeverisje, a do të zbatohet ligji, a do të aprovohen, aplikohen kriteret ligjore, dhe se si do të silemi mbi këtë bazë. Ne kemi pas, në këtë rast, unë konsideroj se kemi pas sjellje të mira, sepse për 3 vjet gati nuk kemi pas afera korruptive, je munduar të minimizojmë, themi, gjitha rastet e dëmeve të cilat janë shkaktuar përpara. Diku i ka pëlqyer kjo, dikush i ka pëlqyer, dikush. Keni dëgjuar që edhe nga lëvizjave të vendosje, por edhe të tjerë që mirë, janë zgjedhjet lokale, do të mbahen me 22 tetor dhe pastaj ndoshta edhe LDK-ja do të bashkohet me panin ose panon, si po thuhet tash. Si i përgjigjeni? Po ne mi përgjigj qartë që zbashkohemi. Dhe kjo mbet, nuk do të ndryshoj asgjë, as para ose pas zgjedhjeve. Mbetet edhe, t'ju them drejtën edhe nga njerë dhe po më duket shumë monotone, them që jo pse se meriton ta thuhet, për arsye se duhet edhe njerëzit tanë të bindëm se kjo nuk ndodh. Por unë ju them juve këtu në studio që në asnjë moment LDK-ja nuk do të bëj koalicion me panin, në vërtet me PDK-n, përsa është PDK-ja në këtë, themi, pas këtyre zgjedhjeve. Por nuk them asgjë çfarë do të ndodhë pas zgjedhjeve të tjera, sepse pas zgjedhjeve të tjera duhet ne të marrim qëndrime, edhe të shohim se çfarë duhet të bëhet. Nëse LDK gjen interes të qeverisë, dhe nëse i siguron interesat e saj, do të qeverisë me vetëvendosjen, edhe me partitë e tjera, por në këtë mandat në këtë mandat ne kemi qenë gatshëm qeverisim me aleancën, qeverisim me nismën, qeverisim edhe me vetëvendosjen, natyrisht duke i gjithmonë harmonizuar qëndrimet edhe programit, por me PDK-n jo, sepse PDK-s kemi s'ka të bëjnë asgjë zgjedhjet lokale, dhe kjo mund thoni se është një fushat që thonë mos votoni për LDK-n se do të shkojnë me PDK-n prapë? Unë i siguroj që jo. Të zgjedhjet lokale janë çështje tjera. Me zgjedhjet lokale ne mund të bëjmë me PDK-n, zgjedhjet lokale të bëjmë koalicione. Mund të bëjmë edhe me vetëvendosjen ku kemi interes. Bëjmë edhe me aleancën për ardhmërinë e Kosovës. Por këto nuk do të jenë në asnjë rast kushte që ne pastaj të ndryshojmë qëndrimin pas zgjedhjeve lokale edhe të hyjmë në koalicion, sepse me këtë dëshirojnë të na dëmtojnë. Unë e shoh vetëm këtë si tendencë të dëmtimit të LDK-s, mos ju besoni këtyne, mos e japin votat, sepse këta ja marrin votat tani dhe pas zgjedhjeve prapë shkojnë me panin. Këtij koalicioni unë në asnjë moment kur s'kisha pas asnjë arsye të bashkohem, edhe kështu do të tash edhe mos me qenë PDK-ja aty, do të thotë unë s'kisha hyrë kurrë në këtë konglomerat të padefinuar të njerëzve që janë futur në një qeveri që është shumë vështirë të arrijnë, sepse nëse hyjnë në qeveri duhet me pas një objektiv, duhet me pas një strategji, duhet me pas një mision cilin të dëshiron të arrish me atë qeveri. Sigurisht që e kanë. Zoti Radina ka duar gjatë që të udhëhes me qeverinë. Po ne se kemi aty, do të thotë, ne s'kemi gjatë përbashkët me ta, prandaj edhe s'kemi asnjë arsye që as ta mendojmë atë punë, tash më tu mendoj si me fitu zgjedhjet lokale, si të fitojmë më shumë komuna, si ta fitojmë Prishtinën, si ta fitojmë Prizrenën, si të mbajmë lënë komunat cilat i kemi, si të fitojmë edhe disa komuna të tjera ku kemi shans të para se të kalojmë të zgjedhjet lokale, zoti Abdullah Hoti të dielën në seancën që u kërkua më njëherë të Kuvendit Kosovës, tha se nga ajo ditë fillon betejë e LDK-s për zgjedhjet të reja dhe përzimin e qeverisë Haradinaj. Nuk do t'ja falni asnjë ditë të punoni me njëherë që të rrëzohet kjo qeveri? Tash pas një rregullë, thotë të janë 3 muaj që 100 ditë që çdo qeveri duhet në një formë të jepën. Ju po tregoni më i rezervuar, zoti Abdullah Hoti ishte i prerë. Po zoti Abdullah Hoti ka drejtë, sepse themi kuvendi filloi ashtu, kuvendi filloi me injorim total të opozitës, edhe me marrje të drejtës që
të këtë diskutime dhe të këtë fjallime në lidhur me fjallin e Zotit Haradinaj, jo, sepse s'pat programe, pat një koncept cilin e shtroj para kuvend, cilin nuk dëshoj tani ta cilësoj, mirë po, unë konsideroj që është gabimi madh që mos të jipet hapësirë deputetëve që ata të flasin, diskutojnë, të shprejnë opinionet, mendimet. Pra ishte shpejt, ata thanë se s'kemi mundur ne që të parasesim program ose të bëjmë debat për program pa për të prezentuar. Nuk e kam fjallin për programin, e kam fjallin për përbërjen e qeverisë, e kam fjallin për atë çfarë shtroj Zoti Haradinaj, sepse nuk është mirë që tani ta mbivotojsh e thuje unë pja ndaloj tani sepse ju s'mund diskutoni. Prandaj veprimi i tillë mendoj se është veprim jo demokratik. Krejtësisht është veprim i cili pastaj krijon një reakcion mandej të opozitës dhe të LDK-s dhe të vetëvendosjes dhe që pastaj s'ta fal asnjë ditë. Dhe unë pajtohem që nëse veprimet e tilla mirën kuvend, atëherë s'mund t'i falet kërkuj asnjë ditë. Ju thoni se vullnetin e keni që t'japni spaku një ditë, por nëse nuk veprojnë si duhet, do t'ja ndërprerni një herë. Unë në asnjë rast nuk do të sillesha me askën në Kosovë ashtu si janë sill me mua. Sepse mua s'mi kanë dhënë as 2 ditë. Do thotë jo që s'mi kanë dhënë në brenda në kuvend, por s'mi kanë dhënë jashtë sepse i kanë marrë gjitha masat e dhunës, gjitha veprimet shumë trana që ta rrëzojnë qeverinë time, prandaj unë nuk do dëshiroja që dikush pëson ashtu ose të ketë pasojë ashtu siç e kemi pas ne, por është në pyetje vendi, në pyetje interesat e. Edhe pse sot sipas kalkulimeve ndodh që vetëm 60 vota t'jenë pro qeverisë Haradinaj me ndryshimet që kanë ardhur për shkak të renditjes në kuvend, pra zoti Pacolli ka shkuar tash si ministër dhe ka hyrë një deputet nga LDK-ja dhe kjo mund ta ndryshoj. Pra jo, unë konsideroj se kjo qeveri është qeveri që ne erxojmë çdo ditë, kur dojmë erxojmë. Kur doni erxoni. Nuk është problem për merzu, do të thotë problemi është që të krijojmë disa kushte që mos të bëjmë zgjedhje çdo ditë, sepse për merzu një qeveri tillë është asnjë problem në opozitë. Kjo i bie që fati i jetëgjatësisë së qeverisë Haradinajt duhet të jetë falënderues nga vullneti juaj, LDK dhe vetëvendosje. Fati është në dorë të opozitës tani, sepse është një qeveri e cila është totalisht është themi paqëndrueshme mbi bazën e votave. Është një qeveri e cila është në margjinën e votave, është zgjedhur me 61 vota, nishi mund të mungojë çdo ditë, është një qeveri e cila mundet që gjatë tërë periudhës të mos ketë shumicën asnjë listë ta aprovoj. Është një qeveri e cila nuk mund të ratifikojë asnjë marrëveshje ndërkombëtare sepse duhen 2/3 në kuvend dhe shtrohet pyetja kush do ta binte, është deputeti në LDK-s, mos flas për vetëvendosjen, sepse ata flasin për vetveten që të votojë marrëveshje ndërkombëtare. Është një qeveri e cila është zotuar për vendime të mëdha, gjitha vendimet e mëdha kërkojnë 80 vota në kuvend, këta i kanë vetëm 60, mirë po ne megjithatë duhet të mendojmë se është përpos kësaj kemi Kosovën pyetje, kemi vendin i cili duhet ta ketë një qeveri. Edhe ne ja u lëmë përgjegjësinë që këta që kanë bërë qeverinë do të tentojnë ta mbajnë, të sigurojnë votat për vendimin në kuvend, qofse jo, ata duhet mas pari është përgjegjësi e tyre që me thonë që ne s'po mundemi ta qeverisën në vend, ulemi mirë me vesh çka me bë matutje, sepse është përgjegjësia aty. Shkuar në zgjedhje atë. Është përgjegjësia. Do të rini anash për 100 ditë, por pas 100 ditësh nëse s'ka. Jo, unë mendoj se as këto 100 ditë me këto sjelljet themi edhe të kryetarit të kuvendit edhe të qeverisë vështirë se do t'i kenë, sepse në asnjë rast do të bie qeveria Haradinaj pa i bërë 100 ditë. Nuk mundet asnjë qeveri, në vërtet asnjë parlament t'ja ndaloj deputetëve që deputet shprehen në kuvend. Dhe ju po thoni se mund të bie qeveria Haradinaj brenda 100 ditëve? Mundet edhe brenda 100 ditëve të bie. Unë tani nuk dëshiroj që të përcaktoj afate, dëshiroj që megjithatë të kemi një stabilitet në vend, por unë dëshiroj që në kuvend kemi një jetë demokratike dhe që mos të shkilën drejtat e deputetëve të opozitës, qoftë se fillojnë mushkela, sigurisht LDK-ja s'do të lënë gjë pa bën mirë që të krijojë kushte për rrëzimin e qeverisë. Keni folur, jemi edhe në prag të zgjedhjeve komunale, keni thënë po ashtu një shkrim tuaj në Prishtinë dhe Prizreni u qeverisën keq nga lëvizja vetëvendosje dhe nga PDK-ja. Drejt për drejt i keni atakuar një qytet me cilin u hedh vetëvendosje, si dhe PDK-n Jerusalemin, siç e quante Prizreni dikur PDK-ja.
Prisni që do të ketë ndryshim, do t'i fitoj LDK-ja Prishtinën dhe Prizrenin? Unë mendoj se në Prishtinë do të bëhen ndryshime. Unë s'kam pas gjatë, do të si qytetar Prishtinës tani. Nga njëherë ndi vetëm pak në pozitë, themit, ngujuar, kështu të them, kushtimisht flasë për Prishtinën, sepse kam qenë 6 vjetë kryetar dhe më duket që themi çdo deklarimimi për Prishtinën pastaj merr edhe karakter të qëndrimit tim subjektiv sa i përket kësaj. Por ajo që unë di për Prishtinën është se kam informata mjaft se çfarë është punuar dhe çfarë s'është punuar në Prishtinë. Dhe objektivisht s'ka pas asnjë themi punë kapitale e cila gjatë këtyre 4 viteve është bërë në Prishtinë. Në një Keni dëgjuar zotin Shpendameti dhe të tjerë duke thënë ata kanë vazhduar, duke sanuar këtë qeverisin tuaj, zotit Ismet Beqiri, duke ndalur korrupsionin, siç kanë thënë, pra ju nuk ja njihni asnjë nga këtu? Asnjë prej tyre, do të kjo është çështje, themi, në fjalori politik që çdo njeri mund ta bëj, por është me rëndësi të flitet se çfarë është punuar, do të thotë çfarë iniciative re. Nuk është punuar tani? S'është punuar, do të thotë cilat janë objektet, cilat janë të mirat që janë ofruar qytetarëve të Prishtinës, cilat janë përfitimet që qytetarët Prishtinës i kanë pas, që janë përfitimet të mëdha që mund të numërohen, themi gjatë këtyre 4 viteve. Janë objektet cilat ne kemi filluar të atëherë dhe janë përfunduar, mirë po s'është asnjë projekt, asnjë objekt, asnjë shkollë nuk është ndërtuar në Prishtinë për 4 vite, asnjë ambulancë nuk është ndërtuar për 4 vite. Sa keni ndërtuar ju gjatë mandatit tuaj? Në mandatin e dytë i kemi ndërtuar 25 shkolla për 4 vite. 25 shkolla. 25 shkolla i kemi ndërtuar në komunën e Prishtinës për 4 vjet. Mandatin e dytë i kemi ndërtuar 55 terrene sportive në qytetin e Prishtinës. Kemi ndërtuar diku 7-8 ambulanta dhe qendra të mjekësisë familjare. Gjitha këto gjatë mandatit tuaj? Gjatë 4 viteve, jo 6 viteve. I kemi ndërtuar pastaj qendrën e Prishtinës, e kemi rregulluar, do të sheshin Ibrahim Rugova, sheshin Zajpa Ezite, i kemi ndërtuar në atë kohë, e kemi ndërtuar kolektorin tek Bunari Heratit, kjo pjesa e rrugës për Llukar, do të që ka qenë një burim i madh infektimit të asaj lagje të shkolla Gjelbert, dhe kemi shndruar atë një pjesë të mrekullueshme urbane. E kemi ndërtuar rrugën B, që sot është bërë qendra më e madhe e Prishtinës në atë periudhë, dhe kemi ndërtuar kolektorin në Mshirë, pashtu që ka qenë burimi infektimit. Dhe asnjë punë të ngjashme thoni nuk e ka bërë zoti Shpendameti? Kemi kontraktuar ndërtimin e termokosit, vërtet ngrohjes me avull të Prishtinës, një projekt 30 milion atëherë. Ne me qeverinë qendrore kemi kontraktuar ndërtimin e usjellësit të ri, do të thotë që u hap gjatë që u inauguruan këtë periudhë, do të thotë që është një projekt mbi 30 milion, do të të krejt ato çështje të cilat ne kemi bërë për 4 vite, dhe tani do t'i numërojnë zoti Ahmeti, do të cilat janë projektet e tij që mund të krahasohen me këto, ose s'mund të krahasohen, po cilat janë ato. Prandaj unë po flas me argumente, themi edhe 2 vitet e para kemi ndërtuar mjaft shumë, atëherë kemi ndërtuar infrastrukturën e përfshatra në qytet, do të është punuar mjaft shumë, sepse në Prishtinë është problemi, nuk është problema ke parë. Prishtinë është problemi si me shpenzu mjetet, për arsye se duhet gjenden projekte që ti shpenzojsh mjetet, sepse është fjala për shumë kontrata të investimeve, cilat pastaj është problemi menaxhu, sepse ndryshe është me pas 3 kontrakta të mëdha, ku i ke menaxhimin edhe mbikëqyrjen për ato kontrata, e ndryshe është me pas 150, sepse duhet 150 mbikëqyrje të ke. Edhe për çështje kohë sigurisht do të kemi tash edhe debate për Prishtinën, por ishte edhe një garë për parin e Prishtinës, kishte një ambicie të shprehur nga zoti Ismet Beqiri, kishte edhe përkrajen e disa nga degët të Prishtinës, por erdhi si befasi, madje ai ka shprehur edhe në një status edhe publikisht se ishte pa kënaqur. Pse nuk u bë zoti Beqiri, por zoti Abrashi kandidat për Prishtinën. Madje duke thënë se për herë të parë u votua msheft. Çka ndodhi? Po në Prishtinë kem pas 4 apo 5 kandidat, cilët kanë qenë kandidat që janë propozuar prej degëve, janë përmend nga degët, i kemi diskutuar në kryesinë e LDK-s, i kam diskutuar me 5 kryetarë të degëve, sepse në LDK kemi 5 degë në Prishtinë,
edhe pastaj e marrë për obligim që të bisedoj unë si kryetar LDK-s, me disa me zbashku me zotin Haziri, me nën-kryetar të LDK-s, me zotin Rugova, me zotin Veliu bashkë, edhe kam bisedu pastaj vetë edhe me zonin Osmani, sepse në atë kohë ka qenë, nuk ka qenë këtu, ka qenë jashtë vendit. Do të kam biseduar me Vjosa Osmanin, i kam ofruar që ajo të bëhet kryetare, për arsye se e kanë propozuar disa nga degët e Prishtinës. Kam biseduar me zotin Luber Abdigjiku, se a shef të arsyeshme që të bëhet kandidat, edhe ta diskutojmë pastaj në kryesi, sepse ishin vetëm biseda paraprake. Kam biseduar me zotin Abrashi, sepse dhe është propozuar nga disa nëndegë dhe degë. Kam biseduar me zotin Beqiri, unë edhe tjertë, edhe pastaj është dhënë propozimin kryesi edhe për zotin Abdullahoti. Do të këta kanë qenë kandidat që ne kemi pas si LDK si kandidat. Zoni Osmanin është shpreh se nuk ka interesim të hynë, sepse është edhe kohë e shkurt pak edhe e shef ma të rëndësishme që e tjetë në kuvend edhe që rolin e saj ta ushtroj përmes kuvend Republikës Kosovës. Njëjtën gjama ka thonë edhe zoti Abdigjiku, se do të tash vetëm sa ka hy, praktikisht ka filluar aktivitetet në LDK dhe në kuvend, edhe se do të ishte interesuar që për një periudhë të mos ngaroj prap. Zoti Beqiri do të thotë ka shprehë interesimin e tij që të jetë kandidat për Prishtinën dhe ka pas përkrahjen e degës parë. Ka pas edhe përkrahjen e disa degëve, themi në alternativa të ndryshme që nuk shkon zoni Osmani për kandidate. Pastaj zoti Abrashi, po ashtu është shprehë se nëse i besohet do ta merr atë pozitë, edhe zoti Hoti është shprehë se nuk është interesuar ta bëjë sepse ka qenë kandidat për kryeministër. Zoti Hoti është nga Prishtina, është kryetari i degës në Rahavec, edhe dëshiron që të kontribuojë në Rahavec për fitimin e vërtet fitoj Rahavec atje, por që të mbaj pozitën e tij në kuvendin e Kosovës. Do t'i takonte zotit Hoti, nëse është nga Rahavec. Është qytetari i Prishtinës, ka qenë kryetari i komunës Prishtinës. Tani Prishtinën ne konsiderojmë si kryeqytet, tash mund ta gjejmë dikën me thonë vetëm ti je burimor sepse babaja gjyshi janë të, por do ta kemi parasysh është një kryeqytet ku kemi lëvizje. Po s'ja plotësua dëshirën ose vullnetin zotit Beqiri. Edhe pastaj në kryesi kemi biseduar për zotin Beqiri, kemi biseduar për zotin Abrashi, kemi biseduar për zotin Hoti, me qenë se zoni Osmani dhe Abdigjiku u tërhoqën. Ka pas do të thotë diskutimet ndryshme, argumentet ndryshme. Zoti Hoti është tërheq, që mos dhvim situata një subjektivitetit që kryetari ose dikush po dënë me bo Ismetin ose Abrashin, kryetar kemi thonë mirë, ne njofim edhe njën edhe tjetërin, atëherë mënyra mirë të vendosunit është po aplikojmë votimin e fshetë. Ai që ta merr shumicën në kryesi në bazë të votimit të fshehtë, ta është kandidati jo dhe mos me të hatër i kërkuj që tani dikush mirë subjektive për përkrahje një kandidat apo tjetrin, sepse ne kemi informata prej terrenit, edhe prej degëve, edhe prej strukturave, edhe prej qytetarëve, dhe në ato do të thotë praktikisht ka marrë përkrahje më të madhe zoti Abrashi. Kjo nuk do të thotë në asnjë rast se zoti Ismet Beqiri do të thotë nuk ka merita, nuk është i merituar sepse është njëri që ka punuar shumë për LDK-n, ka punuar shumë edhe për Prishtinën, do të thotë ka pas një angazhim. Do të mund të ishte edhe ai. Do të mund të ishte edhe ai, mirë, po në këtë rast do të thotë jemi përcaktuar, prandaj unë e marr këtë themin ekonominë, ne kemi ato, kemi këtë koston oportune, në cilën vlerën e një kandidati ose të një madhe nuk e masim, dhe me vlerën e tregut tij, por amasim me sakrificën, cilën e kemi bërë do të thotë një sakrificë do është me bo. Ose është dashur të sakrifikohet një kandidat, themi që të A-ja për B ose B-ja për A-n, sepse dy vetë mund të kemi kandidat për Prishtinë, prandaj mendoj se zgjidhja është tani zoti Abrashi po punon, ka përkrahjen e LDK-s, strukturave të LDK-s. Ismet Beqiri është deputet i kuvendit Republikës Kosovës, është sekretari i LDK-s, mund të hatrohemi nga pak në këto procese, sepse sigurisht se ambicjet gjithmonë janë të arsyeshme, por
situata është e tillë. Do të thotë kjo është Do të gjithë ajo që kanë. Zoti Abrashi thonë në Prishtinë, do ta mund të shpendameti dhe kandidatët e tjerë që Unë mendoj se e meriton të fitoj. Është treguar zotin Abrashi, kam njohur do të thotë prej që jam kryetari i LDK-s. Ka qenë afër, do të thotë në zyret LDK-s, edhe si ministri i punës me qenë sociale, është njëri i ri. Është punëtor i mirë, është i disiplinuar, më shumë i edukuar. Mendoj se edhe Prishtina meriton një njeri të tillë që të ketë disiplinë të punës, të punoj, ka një përkrahje të madhe të antarësisë, dëshiroj të ketë edhe përkrahje të qytetarëve. Dhe unë mendoj se është një zgjidhje e mrekullueshme për Prishtinë. Sa komuna do të fitojë këto zgjedhje LDK-ja? Po, ne mendojmë që të fitojmë në vërtet të mbajmë gjitha komunat që kemi. Kemi 9 komuna, cilat i qeverisim tani. Jemi shumë të interesuar që ta fitojmë, po mbjellnohen këto komuna tjera që si përmendi, por themi ta fitojmë Prishtinën, ta fitojmë Prizrenin, që kemi shansa shumë të mira, edhe njërë dhe në tjetër. Ta fitojmë Mitrovicën, edhe atje do të bëjmë përpjekje të madhe që fitojmë. Dragashin, unë mendoj se e fitojmë sepse jemi treguar me suksese tani edhe në zgjedhjet qendrore, edhe në disa komuna në cilat relacionet i kemi, themi, të mira, i kemi pozitive dhe të klina, por duhet bëjmë përpjekje maksimale që të fitojmë. Janë disa të cilat duhet të merremi vesh edhe me subjekte tjera politike, ta bëjmë një luftë të përbashkët, por shansat i kemi të mira, shansat kemi që të mund të fitojmë. Që i keni gjithsesi do t'i mbani, besoj. Do të bëjmë përpjekje maksimale, dhe unë mendoj se meritojmë sepse vërtet kanë punu mirë. Nëse do t'ju lusja, me që kemi të kaluar minutazhin, ta përshkruani me që është, si që thamë, intervista a parë që po jepni pasis që më nuk jeni kryeministër, me një fjali do të mund ta përshkruani kryeministrin tuaj, udhëheqjen tuaj me qeverin për gjatë këtyre viteve? Mund të them se kam pas një përbërje të mirë, edhe shumë korekte të njerëzve me cilët kam punuar, dhe unë dëshiroj që edhe sot të shfrytëzoj këtë emision tuaj që t'i falenderoj, ata t'ju falenderoj edhe juve për edhe bashkëpunim, por edhe për vërejtjet, sugjerimet, edhe ky mediumi juaj dhe media tjera të cilat i kanë dhënë gjatë kësaj periudhe. Ka qenë një qeverisje shumë e rëndë, të një themi kohë shumë të rëndë edhe në ambient dhe veprime shumë të rënda, por unë konsideroj se kemi arritë që të realizojmë synimet tona themelore në fushën e ekonomisë, kemi arritë të arrijmë synimet tona edhe në fushën e luftës të krimit edhe të korrupsionit, edhe të marrëdhënieve ndërkombëtare, sidomos me vendet e Bashkimit Evropian, me organizatat financiare ndërkombëtare. Kemi bërë kthesa pozitive, kemi kriju ura të mira, edhe unë konsideroj se këto ura tani mund t'ju shërbejnë njerëzve që vijnë qeverive tashme, sepse gjithë jemi njerëz të vendi dhe duhet Kosovën ta shiqojmë si shtëpinë tonë. Thatë më tepër se një fjali, kështu që do t'ju bëjmë edhe një pyetje ku vlerësoni se pas zgjedhjeve tashme LDK do të kthehet në qeveri ose do të jetë partia e tretë siç doli tash? Unë mendoj se ashtu nuk jemi partia e tretë, si koalicion jemi tretë, si parti nuk jemi e treta, por është hera e parë që kemi një koalicion. E kemi marrë një shkollë të mirë për këtij koalicioni, edhe unë konsideroj që ne do të dalim partia e parë, do të luftojmë maksimalisht që dalim partia e parë. Partia e parë pas zgjedhjeve kur do të qenë? Pas zgjedhjeve kur do të qenë. Zoti Mustafa, faleminderit shumë. Faleminderit. Merci. Faleminderit.